Tregues të monizmit që si pas ti është vendosur në Shqipëri e cilësoi ish kryeministri Sali Berisha mungesën e takimit të sekretarit Amerikan të shtetit me përfaqësues të opozitës gjatë vizitës në Tiranë. Por herë të parë, në një vizitë zyrtare, një sekretar shteti takon vetëm përfaqësues të një partie, zyrtar. Nuk mund të them sa i do të donte një protokoll të tillë. Por Shqipëria sot është moniste. Po për te këti zhvillimi, Berisha tha se Partia Demokratike që drejton betet e angazhuar në marrëdhënien mes Shqipërisë dhe SBA. Asgjë nuk kum qëndrimet tona, qëndrimi ynë proprendimor buron nga vokacioni prendimor i kombit shqiptar. Shembull të kundër të mori zyrtarët e lartë socialist. Kujtoni pak Sajmir Tahirin, që e quhet në dhomën ovale të Obama. Fati i ti ju pret, se fati i McGonigalit ju pret. Para mbështetësve pranë banesës ku qëndron në arrest shtëpie, u tha se ndryshimi nis me protestën e 20 shkurtit.